Ti kthehem Abdyl Krasniqit, si baba, si mbajtës i familjes, ku jetoni dhe si i përjetoni ditët e sodit? Para me jetu jetoj në Kosovë, në fshatin Vllaçki Dolos, komuna e Klinës dikur tani Malisheves. Në shtëpin familjet time kam 18 fëmijë. Të gjithë janë në shkollim. Për pas një herë që ka kryu, një djali ka kryu shkollën e mesme plus fakultetin ka vazhdo drejtësin. Pastaj në munges të bazë materiale është të rume në qubë, shkollimi, të në gjindet zvisë të i punu, se që ai ma tepër na banë me gana e bazës materiale. Kom një për gjërë për 100 marka të gjërmane, pra fëmija e me ma tepër jetën e vetë e kanë kalu zbathur, por të ono e familja ime nuk kam mungu besimi, kuptimi, njërzor, dheja dheja, kar, të qëndroj, pa u nështru, pa u gjëjzu, e se mos gjëjzim për armikut nuk ka pas, as që dhe tjetë as njëherë dhe i mesat. Atë kohë kemi pas, juve të morë, po dhe vajzët e mija, kërë pas marë vajzën në burg, 36 ditë s'kanë të guas ku është, ku e kanë brokë këtë lomë, jarë arrejore, së dhe asaj ditë dhe prishore, vajzën në fakultetë ishte pa punë, ka qenë gjeve, krasni që, e vetë mje vajzë e fshatit e komunës atër që ka pas shkullu vazhdo e para mësimet praje ka vërtetura, vajzë e tjetër ka vërtetura. Ka qenë bërë në pej, ka qenë bërë në mitrovijës, të mitrovijës e smrëkonik. Edhe kështu që sotë më dhajem të drejtë bashkë atërë dhe sotë jemi i olë për atërë familje e lorë, platë me vujtje, me trauma. Unë i ndëruar shokë e vla, s'pari një falemderit për kujdesin tuaj për një intervjist të tilë që e pita mirë, mirë dhe mirë, u falemderit juve si person, si shokë, si vla. Kjo intervjist me jep një korajo, me jep një besim, që ka vlazër, ka shokë, ka njerëz që interesohen për njerëz. Nëse interesimi për njerëz, onë i sësi mamove që posedon njeri ju. Përnaj, interesimi i juj më dha ushqim, nëse posedoj me njerëz të cilat interesohen pra për njerëz. Interesohen për vetë vete, për historinë e vetë, për njerëz të vetë, për halët e njerëzve, për vujtjet, luftat e njerëzve. Do luft që është bërë, nëse ka qene drejt, ajo është betet e drejt, pra ajo dërë në respektua, pra azim galica, me shumë shok të vetë, me patriotet tjere. Për ta kemi materje të shkruat, të thuhat, të ledzot, po, për ti po i tokë. Jo vetëm, leo, për edhe ajri, nguri edhe druri, trupi edhe truri, plisi dhe shpirti u benë në ropë, dhe se asë njëherë s'u haru besa e betimi, dhe se në platformën e demokracisë tani, për ndrysho se në flakën e barotit, dhe dhe në rezë e gëzimi. Pra, ose me demokraci, ose në mesin e flakës e barotit, do të dhe dhe në rezë e gëzimi. Pra, këto jënë dy faktor, dy komponente, të cilat njëra të të dominoj, të qëndroj, e të fitoj. Të fitoj ajo që duhet të fitoj, liria, demokracia, njeriu, bio njerëzit. Vla Adnan, për arsyena shëndetësore nuk mund të vi, ku i dërgoj një punim në mënyrë që sëtë mund të cishtë të dërgoni pra në shëqatës e shkëntarve të Kosovës në rastën e protestës për burgosin pa fi e bazën morale apo ligjore të gazetarit tonë gjenoncej. Të fale e juje, Abdyl Krasniqi. Fjale është për mësuesin e diferencuar në pension babaj 18 fëmijëve, cili në vitin 1971 me të rëmiri të rallë në zore eshtrat e Azimbet Galicës. A i ka shkru me punim jartë gjanë, me punë dhe të rastin, vetëm shkurtimisht disa
në emër të drejtërisë nga procesi i hapur për çështjet e lirisë nga Kosova të gjakut, Shoqatës së Shkrimtarëve të Kosovës, për mbrëmjen e tretë të protestës në rastin e Burgosës, të kontorit të paligjshëm për të drejtat e njerëzit dhe demokraci shoku denoncerë. Mbrëmjes së tretë të protestës që mbahet në martën më 19 në ora 17 në lokalet e Shoqatës së Shkrimtarëve të Kosovës në Prishtinë. Lënga. Protest me shkrim në rastin e Burgosjes së gazetarit të mirë njohur, vllaut tonë Zinunçeve, por edhe në vështrim të Burgosjeve masive të shpirtjes dhe mbytjes së të një populli të papajshëm dhe të parë më kosë. E lusë Shoqatën e Shkrimtarëve të Kosovës ta pranoj këtë protest me shkrim në aplikim të vargjeve e poezis duke i lexuar për para të pranishmëve shkrimtar e gazetar. Akuzoj, Pablo Neruda, Kosova me të drejt akuzon shtetin juridik sërb. Akuzon okupimin, sepse tërë një popull është radhekjes, shtypjes dhe mbytjes, fizike e psikike, pra votrës, para gjyqeve, pra kobrës. Me përkrah demokracinë dhe me njohë politikën do të thotë armikut mos t'ja kesh pikë. Kush e ka ide drejtësinë dhe kush e njohë politikën, armikut asë njëherë se ka pikë. I ka vargje të vazhdojnë dhe të i këmë dhe disa. Shpela. Tërë Kosova dhe viset shqiptare në Jugoslavi janë grofa, janë varre, janë shpel. Gjatëpri, unç e dhepna, min e macan, hedmin duke vjedhë. Nga Serbia, fjalla dhe vepra e sajt ka qenë dhe është. Për procesin kundërqenjes shqiptare, falka, hekurit, kragos, duar, këmë, trupin, përse procesi kundër njëriut, kragos, dalet, shpirtin, trurin, Kosovë, të vërbëj, mbrëmja, terri, përëndimi, kur sa gojdët, mëngjesi, drita, agimi. Sërbi, për ku Sërbi, për ku, ndaj, kontekstin e kene tru. Edhe në kom. Është mirë që okupimin e Kosovës para botës të shpallë dhe brutarisht. Është një nën ndërkombëtar, një detyre o kodbës për zgjedhje dhe në formën shkurtimisht, sepse okupimin një populli nga një fuqi tjetër ekstreme okupuese, nga konventa nukleore. Kështu OKB-ja në bazë konvente të marrë masën nga se ka elemente. Këtë shpallje mund të bëjë kryesia Kosovës, se në Kajdonçaj, nëse është biri lokës. Një ëllë madhështor, bën ngrësht me dorë, shpela apo të merri, njeri do të përcas, jakë shikon, drita i shkon pas, po, por të rego kur, paj në pranverë, kur gjdo lurë është damur. Po ti vend copa-copa, zjerë tani nuk u hape, nuk tregove, nuk u shpale, nuk u nxore, sepse në copa-copa deri tani kontestuese se atë lindi mën, kryusi i gjithësis, apo të folë i lopa, një lese dheu e planetit nga një pik i globit, nga të merë i thërheshëm dheri në ditë të sotë. Abdyl Plasnici, 19, dhe shpejnë.